Erozioni në Kune Vainit po bëhet gjithmonë më agresiv. Vetëm në harkun e dy viteve të fundit deti ka marr plazhin në grupderdhjen e Drinit, ndërsa sipas ekspertëve në 10 vite ka avancuar 200 metra në drejtim të tokës. Deri 2 vite më parë në zonën përreth grupderdhjes së Drinit në Kune Vainit bëhej plazh, por tashmë sipërfaqja e rrërës nuk ekziston më, pasi është përpirë nga deti, I cili sipas ekspertëve ka avancuar me 2 metra drejt tokës në 10 vite të fundit. Specialisti mjedisit Jakgjini thot se erozioni detar në Kune Vainit është mjaft agresiv, ndërsa tregon edhe shkaqet e këtij fenomeni. Po të krahasojmë me vitin 1970 paktën, deri tani janë tjetërsuar, janë kthyer në mjedis detar 362 hektar. Masat mbrojtëse, punimet mbrojtëse, ndërhyrjet mbrojtëse për bregun janë të ndryshme, por dy janë më kryesore, ndërtime pingule ose barriera pingule me bregun dhe ato paralele me vijën bregdetare për ta stopuar, për ta ngadalësuar erozionin. Ishin shumë optimale projektet inxhinierike që kanë të bëjnë me ndërtimin e dallkthyeseve ku duhet dhe mbjellja e dunave. Alarmi për shkatrimin e Kune Vainit nga erozioni detar është dhënë prej vitesh, ndërsa ekspertit e mjedisit thonë se në rast se nuk do të merren masa, nuk do të jetë largë dita kur kjo perle natyrës do të zhduket plotësisht.